Masa ne, kjo am ashtë mëtra jote, ashtë dashura jote, avokata jote, kush ja, ashtë bullizim ti thua është një mashkull, Elena. Po, sha zotën ka thëmë e gojtë vetë. Jam Elena. A bullizim ti o fatër? Po, një minut, a the jam Elena? Po, se aniste të përmend, mas ne thash, ha, qa po donë? A, tho ti! Po ti aniste i pari me përmend. Unë thosh atë që kam gjutë e kërvoti. A, Elena, ti the jam Elena vetë. Ti vetë the me gojtë tonë, më bërë. Po, thash, a, shef pro, kur futesh si pyksë del blof? Ti futesh si pyk, ti del blof, ti futesh si pyk, ti del blof, ti futesh si pyk, ti futesh si pyk, ti futesh si pyk, futesh kot, ti e pyk, ti vetëm do vëmendje, do vëmendje nga unë, ka qdo, ti edhe këtë tjetëri, të dy, të dy, të dy, po je gjelozë ti, a je gjelozë, ha, shakja ti ku, që du ti ku jam vëmendjo, po mos toj që ti tash, ashtë bullizim ti ku jam vëmendjo, kure që u vetën dhe sot jam Elena, unë e thrasë ashtë si shdoj, unë e thrasë si shdoj, unë e thrasë si shdoj, unë e thrasë si shdoj, si shdoj, Në më thirë dhe ty, në më thirë dhe ty, në më thvona e mërë dhe ty. O pyk, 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 foto, foto, o pyk, foto, foto, bravo, ja, kjo jeti, kjo jeti. Kjo je, o Fatmir, kjo je. Një provokim kam bën dhe ke nxjerr fytyrën e vërtet. Ti që zbashër të shër me atë që të respektoj. Pa, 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 pa. O mashtruse, e vogël. O mashtruse, kush ti hatë numrat e tuaja? Kush është mashtruse? Hajde lyj me dorë. Hajde kap me dorë. Po çka ka mashtruar? Ti për gjithçka. Për gjithçka. Për gjithçka, për gjithçka. Për gjithçka, këtë mashtruse. Ja do të argumentoj. Unë për kokë të këtyre të atyre, unë me Fatmir Tucin nuk zihem se unë kam respekt. Unë një provokim të bona, ti e nxorë fytyrën e vërtet. Ti e nxorë fytyrën e vërtet, mi provokim temi. Me një provokim që të kam bën. Me një provokim. E nxorë fytyrën. Të futim të ty në grupet, qa e më kalamar? 5 vjeqën futësht ti mua, kur doj qefjet me ishës, kur doj qefjet. E dhe unë talë me ty. Ti e talë, një herë unë qinderë, ti e thë u talë. Ma thuj, përsa u talë, përsa. Ma thuj nja, përsa. Nuk më vetë do të emra ma tjore. Ti mënyra se si jetë, nuk të marrë dhe seriosisht, mënyra se si banë. Po, normale. Këta, këtu. Herë ngrim te, herë fot. Ula fort seriozisht. Ula fort seriozisht. Para gjykimit. Ula fort seriozisht. Ti je avokati i ati. Ai je avokati i ati. O shoqe, ai je avokati i ati. Pse futesh si pyk? O pyk. Mos shiko zonja pyka. O zonja pyka. O pyka. O pyke. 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 O Ka shë dukat kjeti? Po ti, mashkullin da një femre. Ka shë dukat kjeti? Po edukatën po e tregon ti, o fakmir. O pyke! Ti futesh në debatet... Po normale, ti kërkon më fund debatet e minja. Se ti... Ti kërkon vëmendje. Shtrëmës e... Fatmir! Fatmir këtej! Fatmir anej! Fatmir këtej! Fatmir anej! Fatmir këtej! Fatmir anej! Ti vetëm e më ndem për shpi. E di pse? E di pse? Ti vetëm vëmendje. Ti do vesh vëmendje nga unë. Ti lloj teme të rrobë për herë. Për herë të rrobë lloj teme. Pse ti të vjen i notë ty? Për çfarë? Pse shoj notë që ndaj Vlorës ti? Çoj notë. Unë kam mohabetin me Vlorën futet ai sipër. Jo, unë dua të drejtën o vlla. Atje dorën në nominim atë. Shko kërkoje. Të drejtën jo, do dalin në prime. Ku ke drejtën ti më shko me për gjumë dom kushe? Nuk përgjova. X tuaj. Kujtë duash? Po, ti sa kam thënë ndon kusha. Po, e dëgjova. Pse ke përgjuar do ma kusha? Pse? Kam përgjuar. Po ke drejtën ti. I kanë kohë. Do ma kusha as rregull i produksionit. Nuk ke drejtë me ngjusha fitet me. Kam dëgjuar. Ti ke vu veshin. Nuk mbyll vesh. Po vesh ti je pyk dhe je edhe spiune. Ha? Do me mendje më nga Fatmir. Ta dosh me mendje më. A do më? Ka thënë edhe ato që të respektoj më shumë shtëpi plase. Fatmir, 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 Fatmir. Normale. Fatmir, Fatmir. Unë gjumë ti Fatmir, Fatmir. Unë të flet ti atë Fatmir, Fatmir. Ky është dashuri i Fatmir. Kjera e strategi tjetër, zvan do të pa mund shpi. Iko, Fatmir. Ste hez do të pa rajem e të. Ti vesh me e më në të. Dua të drejtën. Vete me e më në të. Në qofë se ti e nëzore albion, të për një glusht, në nominim do të djesh edhe Vlorën. Ka që vlarë. Unë nëzore? Ka që ti e nëzore Vlorën? Po jo më shoqe. Po jo më shoqe. Jo më shoqe nëzore baba. Po ti e nëzore baba. E nëzore baba. Po baba nëzore të vetëratu në shakar. Ai
shoqërore e kam pranuar, shoqërore, shumë bukur, shumë jo, shumë korrekt. Hajde të zëra. Avokati si po. Po korrekti, Zori, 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 Zori 1, Zori 2. Që zbani dot pa emrin e Fatmirit. Nuk bani dot pa emrin e Fatmirit në shtëpi. Fatmiri këtej, Fatmiri ande. Fatmiri këtej, Fatmiri ande. Fatmiri derdhe në shkollën e grupit. Sta marr dot te grupi. Sta marr dot. Sta marr dot çat te grupi. Nuk e meriton. Se meriton. Nuk e meriton për çat pjesë grupi. Të vjen not plus. Plus ka not. Nuk bën dhe çon pjesë grupi. Plus. Ne ndu Jesse. Tërbau Jesse. Tërbau Jesse. Tërbau. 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 Dëgjoj të grupit. Do të mandal edhe kjo në korrekti nominim. Do të mandal korrekti. Shumë bukur. Ai është del, ti del, apo do të nominim. Edhe po të nominim, ai është del. Do më dal kokë me vlorë. Po, a do më dal kokë me vlorë? Dal. Do më. Kjo shtëpia, a? Dal. Marove. Ti e ke kam frikë. Ti shoh.